Si çdo të shtunë në çdo privé, pjesa e fundit i takon rubrikës tonë Top Atëna të kësaj jave, se çfarë kemi thënë ne për artistët tanë, e kuptojmë bashkë në vazhdim. Momentalisht ndodhet në udhtim pasi Goldi G thuaj se çdo fundjavë ka mbrëmje jashtrojeve shqiptare. Por angazhimin në përkoncerte nuk po e pengon reperin për të punuar projekte të reja muzikore. Repertori të Goldi G deri në fund të verës do të shtohen edhe shumë këngë, por ato të cilat janë më afër publikimit mbeten tre bashkëpunime. Përveç këngës Motër e Vllat, të cilën Ariani e ka në duet me Shyhret e Behlulin, këtë projekt e pasojnë edhe dy të tjera. Goldi G featuring Pony është një tjetër këngëri, e një projekt i përbashkët nuk do të mungoj as me Shemin solistin e grupit Ilirët. Por para gjithë këtyre projekteve, Goldi në fillim të majit do të paraqitet me një këngë të re solo. Pas shumë këngëve të suksesshme, këngëtari Mike është në proces të punës për këngën e radhës. Antari i labelit Baba Stars këtë javë do të realizojë gjërimet e videoklipit të ri me produksionin Intermedia. E lokacionet të cilat janë përgjithë për këtë projekt gjenden në veri të Shqipërisë. Shkodra mbetet destinacioni kryesor, ku do të filmojnë disa skena. Ndryshe nga projekti i fundit, bashkëpunimi me Onat e kënga Le Xhelozojnë, Mike kësaj radhe vjen me projekt solo. E duke u bazuar në milionat e klikimeve të këngëve tjera, nuk dyshojmë se edhe ky produkt do ta ketë vëmendjen e duhur. Një baladë më shumë do ta keni shumë shpejt nga Sabri Fejzullahu. Këngëtari i njohur kësaj këngë do të realizojë edhe videoklip, për të cilin do të kujdesen produksioni Imagine. Balada vjen pas disa këngëve ritmike të cilat këngëtari Fejzullahu i publikoi në muajt që lan pas. Përveç projekteve të reja, Agja Sabri është shumë i angazhuar edhe në mbrëmje muzikore kryesisht në diasporë. E përveç punëve të shumta, ai po gjen kohë edhe për pak pushime, e të cilat gjithmonë i kalon për krah gruas së tij shumë të dashur, Nerës. Për verën dhe muajt e nxehtë, po përgatitet edhe këngëtari i rrymës rock Vedat Ademi. Artisti kosovari, cili po jeton mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka punuar një këngë të tipit reggae, të cilës i ka përgatitur videoklip. E gjirimet e këngës së re, të cilat edhe e bëjnë këtë projekt të veçantë përveç tekstit dhe muzikës, janë filmuar në Florida. Kënga momentalisht është në fazën e montazhës dhe pritet që në fillim të muajit maj të jetë gatshme për tregun shqiptar. Projektet e Vedatit gjithmonë janë pritur me një interesim për risin që sjellin dhe si rrëdhoi, i njëjti disponim nga fansat është edhe për këtë krijim muzikor. Listës së shqiptarëve të suksesshëm jashtë kufive i bashkohet edhe një tjetër emër. Gresa Hoti është vetëm 20 vjeçë dhe është renditur në mesin e 10 modeleve më të mira shqiptare në botë. Modelja Hoti aktualisht jeton dhe punon si modele në Milano të Italisë. Gresa është angazhuar nga agjencia e modës MP Management. Modelja shqiptare ishte imazhi kopertinës së botimit në italisht të librit Don të shkrimtarit të njohur Eduardo Galeano në editoriale të revistës Vogue Italia, ndërkatë së fund mi hapi sfilatën për koleksionin 2018 të brendit botror Tariq Ediz. Në edicionin e muajit prill 2017, Gresa ishte pjesë një editoriali të veçantë për Glamour Italia, kurse në maj do të jetë edhe në faqet e Cosmopolitan Italia, dy revista të mëdha të modës dhe lifestyle-it në Itali. Më vjen keq, po kaq kishte sa i përket kësaj prive, unë ju lë sërish takim, të shtunën e ardhshme në të njëjtin vend dhe në të njëjtën kohë, mirë po me lajme dhe materiale të tjera ekskluzive, të cilat si zakonisht mund t'i gjeni vetëm në prive. Faleminderit juve, sepse jeni ju ata që na bëni emisionin numër 1 të showbizit në vend. Faleminderit sponsorëve tanë, të cilët janë Vala Forgji dhe Dum Dum Fitness Water. Ne takohemi sërish bashkë të shtunën e ardhshme. Natën e mirë dhe mirë mbetje.